të gjithëve të nderuar të rishikues, sonte në 45 minuta do të vijojmë të mbledhim tek aktualiteti, në fakt vetëm pak orë më parë ka filluar mbushadhi e ministrit grek të jashtëm Kocias, në një farë mënyre e kemi, le të themi, ka qenë një takim i papritur, pasi flitej për një takim mes Ramës dhe kryeministrit grek. Por le ta ndjekim një material që kemi përgatitur për këtë evenim, ende më pas do të diskutojmë me të ftuarin e sotëm që është ish ministri i jashtëm, do të Dritan Sheu. Kronika fillimisht. Ministrat e punëve të jashtme të Shqipërisë dhe Greqisë gjatë një takimi 3 orësh kanë tentuar të tejkalojnë ngërçin ku janë futur bisedimet mes dy vendeve. Siç edhe Report Televizion raportoi një ditë më parë, duke cituar burime diplomatike, bisedimet janë në stagnacion. Kjo ka qenë edhe arsye e vizitës blic në Tiranë të ministrit Kocias. Mbetet e paqartë nëse kjo vizitë ka mundur të nxjerrë nga stagnacioni bisedimet ku ngërçi kryesor lidhet me zgjidhjen që kërkon çështja e shelfit kontinental, e njohur si kufiri detar. Në një deklaratë të thatë pa shumë detaje, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme pas takimit thotë se Bushati dhe Kocias u dakordsuan për hapat e mëtejshëm që do të ndërmeren në muajt e ardhshëm, në funksion të avancimit të procesit dhe gjetjes së zgjidhjeve të mirë planuara për çështjet ende në diskutim. Kjo ministri nuk flet me terma konkret se për çfarë u bisedua dhe cilat janë çështjet që kërkojnë avancim. Megjithatë, Report Televizion ka mësuar para kushtin e vendosur nga Kocias për Bushatin, përpara nisjes së takimit. Një burim diplomatik tregoi kushtin që Kocias i ka vënë Bushatit, që shpikërisht çështja çame. Nuk dua në takim asnjë fjalë për çamërinë. Nëse me përmendet çamëria, ikin nga takimi, mësohet i ketë thënë Kocias ministrit Bushati. Për këtë zhvillim reagoi edhe vetë kreu i PD-s Shpëtim Idrisi, i cili në një deklaratë për median thotë se çështja e shqiptarëve të çamërisë mbetet mbi ligjin e Parlamentit të Shqipërisë të vitit 1994, që e njeh 27 qershorin si ditën e genocidit mbi shqiptarët e çamërisë dhe rezoluta për çështjen çame. Shpëtim Idrisi në deklaratë thekson se Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet është për dialog dhe për zgjidhje në tavolinë, por po të ishte për të çuar nga tavolina, duhet të çohej Bushati, që për sa kohë Greqia nuk ka hequr ligjin e luftës me Shqipërinë, duhet të mos ulej në tavolinë me një vend që mban në fuqi ligjin e luftës me Shqipërinë. Ndërkohë, brenda qeverisë Rama 2, ecuria e bisedimeve mes dy vendeve fqinje shihet si test i fortë për vijimin në të qëndruarit e Bushatit në postin e ministrit të punëve të jashtme. Për shkak të vështërsive ku kanë hyrë negociatat, kryeministri Aleksis Tsipras anuloi vizitën në Shqipëri, e planifikuar në fillim të prillit. Transmetim të drejt për drejt, si që e theksova, në sonde në bised me mua është profesor Dritan Sheu, ish ministri jashtëm, për të analizuar pikërisht këtë zhvillim, por edhe zhvillimet brënda Partisë Demokratike. Zoti Sheu, besoj, e ndoj që të kronikën ka disa lajme brënda saj kronike, ne kemi arritur të zbulojmë një detaj që nuk është përgjenshtruar dhe tani nga ministri e jashme, që Kocias i ka thënë homologut shqiptar që nëse përmënd që shtjen qame, unë iki nga tavolina. Së pare, është një gjuhë, e marim të mirë qënë këtë, për deri sa nuk është përgjenshtruar, është një gjuhë diplomatike kjo? Së pare, nuk mund të marë të mirë qënë, deri sa nuk kam konfirmim. Po, po asë përgjenshtrim, ama? Është një hipotezë, kaq. Po. Dhe deri sa është hipotezë, nuk kam dëshirë të komentoj hipotezat, me një qofse. Unë komentoj gjërat që janë, faktet që janë. Po. Problemi është, realisht, qëndron që në marrëdhënien me Greqinë, si një partner strategjik shumë i rëndësishëm që Shqipëria ka, ka pas një anormalitet tragjik në këto 4 vite gjysëm të qeverisë socialiste. Po. Pse e nisën të mënyrë, do shpjegoj edhe këtë gjë. Sepse kur e nisë me anormalitet, kur bën aventurizma në politikën e jashtme, pasandaj humb besimin edhe të partnerët, humb besimin e societetit të partneri dhe partneri mund të trajtoj të keq. I referohen hipotezës. I referohen në tërësi. Nëse Kocias ka thënë nëse e ka deklaruar të fjali është një trajtim i keq, po thoni. Nëse tri nuk tregon dinjitet. Po. Me partnerët. Nuk tregon seriozitet. Koherencë. Qartësisht një pozicion dinjitos ku gjërat jetosh hapur partnerëve. Se padyshim dhe me partnerët, nuk është se mund të jesh dakord në çdo gjë. Po, patjetër. Interesat, ka interesa që përputhen, ka interesa që nuk përputhen, ka gjëra që diskutohen, ka gjëra që nuk diskutohen, kjo është politika e jashtme, nuk është bardhëzi politika e jashtme. Por ti kur nis që në 2013-ën
me një qëllim që e pranoi dhe kryeministri intervistën që bëri në Prishtinë për të dëmtuar marrëdhënien me Greqinë, për të acaruar marrëdhënien me Greqinë. Jo, nuk e pranoi që e tha qartësisht që duat dëmtoj marrëdhënien me Greqinë. Ju nuk e keni ndjekur. E tha qartësisht që ne ja acaruam marrëdhënien me Greqinë që të kishim më shumë përfitime më vonë. E tha qartësisht në Prishtinë në intervistën që pati në televizionin e Prishtinës. Një nga televizion lokale, okay. Megjithatë, kthehemi tek situata sot. Do vi këtu. Pra, kur e nis kështu me aventurizëm dhe kur për 5 vjet ti bën rolin e të fortit, absurd aventureske, duke shkatruar marrëdhënien me një nga partnerët tanë më të rëndësishëm, duke kërkuar të poshtrosh Greqinë, duke kërkuar jo vetëm kaq, po të bësh akon shumë, të krijosh një frymë anti-helenistë në Shqipëri, shumë e rrezikshme kjo edhe për rajonin. Dhe pas ataj i detyruar të dorëzohesh, ai është kapitullim. Dhe kur kapitullon pastaj, të përdorin keq. Tani që ta saktësoj, zotë Qeu, nëse kocia, si ka thënë Bushalli, nuk e kam fjalën vetëm për shkrije. Nëse e përmend që është çamë, unë qohem, quhet një trajtim i keq diplomatik i homologut? Po padyshim, trajtim se trajtim i mirë është, pra, po nuk e kam fjalën vetëm këtu, e kam fjalën në tërsi. Po çfarë duhet bëmë me ministrin në këtë rast? Atë pyetë ministrit e mua. Po ju po tishit ju nëse ishit ju në tavolinë. Po tisha unë nuk dëshiar situatën në këtë pikë, fare. Për kundrazi, do kështë pasin partneritet, dinjitet midis palëve, respekti të thellë midis palëve, dëshire për të vazhduar për bashkën, për duke shkuar në ngritje marrëdhënies midis vendeve, dhe duke arritur për të arritur sot ato nivele shumë të larta, dhe jo për të shkatruar kryesisht, kur u gjetën nivelet larta në 2013. Flasim për versionin zyrtar, zoti Sheu, vetëm një fjali e shumë shkurt. Bushati dhe Kocias u dakordsuan për hapat e mëtejshëm që do të ndërmerren në muajt e ardhshëm në funksion të avancimit të procesit dhe gjetjes së zgjidhjeve të mirë planuara për çështjet e ende në diskutim. E lexova. Ai ishte edhe në kronik. Çfarë do të thotë? Ai është një fjalë deklamative që nuk thot asgjë. Bosh. Ai është një fjalë deklamative që nuk thot asgjë dhe është ku nuk thuhet, ku nuk ka asgjë për të thënë. Realisht. Pra, ajo një formulë përdoret e tillë, thjesht për deklamacion, po bosh është brenda. Pra, çështja është këtu. Kur ti e nis në këtë mënyrë dhe pasaj i detyruar të kapitullosh. Kur e nis me aventurizëm, kur e nis për të shkatruar marrëdhëniet, kur e nis duke menduar që kështu duke shkatruar marrëdhënien me Greqinë i bën qefi dikujt tjetër, pasaj duke rregulluar marrëdhënien me Greqinë i bën qefi dikujt tjetër. Kush është kjo dikush tjetër dhe kush është kjo dikush tjetër? Kemi dy të këtu. Pra, ti them dhe to. Nëse prishën marrëdhënien me Greqinë, kujt i bëhet qefi, zotë Sheu? Ti them dhe këto. Pra, duke u nisur me këtë mënyrë, që duke kur kujton ti se duke kritikuar këtë i bën qefin tjetrit, siç ndodh në politikat infantile, siç politikat e jashtme tonat, ajre padyshim bie në këtë situatë, kur të gjithë humbin respektin për ty, humbin konsideratën për ty, dhe të përdorin pasaj jo mirë, sepse realisht ndodhi, u shkatrua marrëveshja e detit e para, u hodhë në erë, vetëm me cinizëm edhe keqësi politike. Ato e respekton dhe zotë Berisha, thotë, vje kuqe quhet marrëveshja... Një sekund. Vendimi gjykatës kushtetuese, vje kuqe, thotë zotë Berisha. Vendimi gjykatës kushtetuese ishe nxitur nga një anatemim politik që u krijua, i sponsorizuar nga partia socialiste, edhe për një element, vetëm thjeshtisht formal, i cili mund qëndronte, po dhe mund korrigjohej. Pra, okej, ajo. Edhe mund të interpretohej dhe ndryshe. E para. Nga ana tjetër, ti krijon një periudhë të tërë marrëdhënie të shkatruara 5-vjeçare me Greqinë. I shkatron në themel, nuk ka asnjë investim grek, nuk ka asnjë shkëmbim me Greqinë për 5 vjet. Dhe pastaj në momentin e caktuar, kur i themin e kur të vjen veza, kërkon ti rregullosh me vrap. Ahere, kjo është kapitullim. Ti hynë pasaj, pa dignitet në negociatat, duke pas lënë një shije shumë të keqe, dhe pas dhe pala tjetër, kushdo qoftë, nuk të trajton mirë. Dhe kjo pëndodhi. Dhe tani situata, është përsëri. Ta analizoj me faktet, do të Sheu. Qfar ka ndodhur, pse kjo takimi pa pritur, nuk ka qenë në agendë? Unë nuk e di që ka ndodhur. Një takimi pa pritur, ndërko është shtyrë takimi mes dy kryeministrave? Unë nuk e di që ka ndodhur, por diçka ka ndodhur. Diçka ka ndodhur. Sepse ishe parashikuar grupi do fillon dhe puna për marrëveshjen e re të detit, që u dha... Që evonoi presidenti, 2-3 javë. Edhe që e ka dhënë tashti. Po? Edhe ajo absolutisht një absurditet e tjerë, sepse thonin do a bëjmë për 2 muaj, për 1 muaj, për 2 javë, kur një marrëveshje tjetër po të nisën nga e para.
do spaku një vit të bëhet, mos më shumë një vit e gjysë, dy vjet, vetëm që ose ishim përgati, dhe duke që ajo e nisur me një pazarlëk, jo me bazën e gjërave konkrete dhe rare, por me një pazarlëk, i cili pa dyshim, dëmton të vëndin ton, se vëndin ton hyrin pozita shumë dhe dopta në këto negociata, apo jo, ështu, dëmton të vëndin ton, pasaj nga në tjetë u deklaruaj që do vim kryeministri grek në Shqipëri për Pashkët në Kosh, absolutisht gjë shumë e mirë, gjë shumë e mirë, sam shumë kontakte të ketë, nuk ka gjë më të mirë midis vendeve tona, se jemi vende miq, vende fqinj. Edhe kjo duket tashmë më sikur është zbehur ky probabilitet. Një vizit rufe e ministrit jashtëm grek që mbaron me një dy rreshta që s'thon asgjë, pra tret kjo tregon që ka një gjë. Mes, ka një element. Çfarë mund të ndodhur sipas jush? Çfarë mund të ndodhë më? Këtë unë mendoj duhet të skaroj ministri jashtëm i Shqipërisë. I ti do sqaroj qartësisht si është procesi, si janë problemet. Ne ja kemi thënë prej kohësh. Ju do ta thrisni në komision se i keni bërë disa kërkesa apo mund, është edhe mund ta thrisim. Jo, ka e kemi e thirrur dhe kemi ka ardhur herën e fundit. Po. Ne kemi thënë prej kohësh që e vetmja zgjidhje si janë çështjet në këtë momente e marrëveshjes së detit është i drejtohemi të dy palët në mirë kuptim gjykatës ndërkombëtare të drejtës në Hagë dhe ajo t'i japë verdiktin i pranueshëm pasaj nga dy palët. Kjo do jetë zgjidhja më mirë më racionale. Mirë, megjithatë zoti Shehu, se ju anatemuat shumë fort një ekspert të grupit negociator, i cili mori shiko, nuk po e përmend emrin se tashmë nuk është aq i rëndësishëm. Ndërkohë presidenti e certifikoi atë si të denjë. Keni hequr dorë nga anatemimi? Nuk kemi hequr dorë nga asgjë. Nuk kemi hequr dorë nga asgjë. Jo, e pranonit pak në një grupin negociator? Por mua grupi ka marrë një okay nga presidenti? Por mua grupi negociator është grup shumë i dobët. Është absolutisht shumë i dobët. Nga ana profesionale, po, nga ana e përbërjes, nga ana e profesionit e hapësirave fushave që mbulojnë, është një grup shumë i dobët. Mirë, po është tjetër gjë të jesh grupi i dobët dhe tjetër kesh në përbërje spion. Nuk kam arritur që nuk kam arritur këtu. Po. Dhe pastaj është një emër i cili është akuzuar për lidhje dhe për përvendtari jo në favor Shqipërisë, por të një vendi tjetër jashtë NATO-s. Kjo është shumë e rëndë. Do mendoj që në këtë moment, pa desa u hot kjo ide, disa u hot kjo akuzë që nuk është e pabazuar, pa dyshim ata që e bën nuk e kanë pabazuar, desa u hot kjo akuzë, ai do të shtrehej nga grupi negociator. Po mirë. S'kishte pse presidenti e certifikoi. Presidentin unë nuk e për ka gjë, ka mekanizma dhe dhura për ta hetuar. Për këtë gjë pyesin zyrën e presidentit, jo mua. Po. Jo, por pas këtij certifikimi ju si Partia Demokratike ndryshoni qendrim ndaj këtij individi apo jo? Nga ana morale, nga ana politike, nga çdo e gjë ai njeri që u atakua në atë mënyrë nga opozita, nga personalitetet e vendit, duhet të largohej nga grupi negociator. Pik. Të tjera gjërat i lidhet me kondicionet i zgjedhin. Kjo është politika dhe kështu bëhet një politikë transparente dhe normale në një vend demokratik. Do të thotë, pra, ti kthehemi fabulës madhe. Ju thatë që kur Shqipëria tentoi të prishte marrëdhënien me Greqinë, dikush u kënaq. Jo tentoi, prishim. I prishim marrëdhënien me Greqinë, dikush u kënaq. I prishim marrëdhënien me Greqinë. Për të kënaqur dikë. Kush është këtë tjetër? Jo vetëm për kënaqur dikë. Për aventurizëm politik. Për ide dhe mendime kresisht të gabuar dhe mos orientim politik në jashtme dhe rënale nga kjo politikë jashtme sotme. Po. Ndoshta të shtyr nga të tjerë, me cilët nuk është në sjemi në gjendje me asnjëri të bisojmë si partner, dhe ky është problemi i kësaj qeverie që nuk është në gjendje të bisojë si partner me kërkënd. Të ulet dhe thotë, këtu jemi dakord bashkë. Bisedimet i bëjnë, se tre orë sot u fol, bisedimet të cilat të rezultati mbyllen, po. Bisedime u mbyllën me një frazë që s'kan asgjë brenda saj. Dhe pra, asgjë nuk doli nga kur, tash që kishin premtuar që do ndodhin hapa të mëdha përpara që un shpresoj që të ndodhin, ëh. Un dua që të ndodhin tashmë. Absolutisht, sepse un gjykoj për të mirën e vendit tim. Apo. Por asha që thash pak më parë, gjitha një 4-5 vjeçar aventuresk, të humbi kredibilitetin dhe pasaj nuk të trajton me sërse të tjerët. Ti përdore në 4 vjetë resht, përdore forca tjera politike të brëndshme, u përdore nga forca tjera politike të brëndshme, në një absolut, dhe tashi ka rritë në moment që s'kemë kredibilitet asë gjikundi. Tashi i detyruar të lëshosh gjithë shka, të lëshosh bile edhe emrat e krahinave, të lëshosh edhe interesat në marrëveshjen e detit, të lëshosh gjithçka. Këtë e shohim, nuk mund ta parajgjojmë procesin. Por ama, po le të flasim me sot shenjat janë kështu. Me indicjet e medias. Sot shenjat janë kështu. Zoti Sheu. Në këtë mënyrë unë mendoj se ky është rezultati i qartë i një politike aventureske
që kapitullon pësaj. Çështja Çame, a duhet përmendet në negociatat mes dy palëve apo jo? Qendrimi i Partisë Demokratike. Çko? Çamria është një krain. Çamria është një krain. Nuk ka si mos përmendet. As në tekstet tona, në greqi mund të vinë që mund të kenë emër tjetër për pjesën tyre. Është problemi tyre. Po. Po ne në pjesën tonë njohemi të pjesë. Pra, a është një krain shqiptare? Është një krain që ka pjesë që ka pjesë në territorin shqiptar të madh. Është një krain e cila ka një emër gjeografik. Pra, ne gjithmonë e kemi përmendur dhe asnjëherë po them. Pala greke. Po. Që nga viti 91 kur janë bërë takimet e PD-s me palën greke. Po. Me figura shumë të mëdha greke, të cilat kanë mbështetur qartësisht dhe forcisht gjitha proceset tona të integrimit, të zhvillimit demokratik të Shqipërisë, kanë qenë të një zhvillimit ekonomik të vendit, asnjëherë nuk kanë ngritur këtë çështje. Dhe asnjëherë nuk kanë thënë që mos përmendi këtë apo term. Jo, absolutisht. Po pse atëherë e kërkojnë tani? Sepse gjeni ndryshuar qeveria greke apo? Sepse jo, gjeni një kundërshtar. Jo, kjo qeveri, vile normalisht mund të jetë, do të ishin çik më butse disa të tjera përpashme, por gjeni një kundërshtar që e kuptojnë që nuk ka kredibilitet, që është janë aventurier, një kundërshtar, një partner, më fal, jo kundërshtar. Një partner me cilin kanë humbur besueshmërinë, kanë humbur respektin dhe konsideratën dhe pasaj çosh në politikë, në negociata me partnerët. Nëse ti nuk di të tregosh pozicionin tënd, rolin tënd që fillim me dinjitet, jo me aventurizma. Jo duke shkatruar marrëdhëniet dhe duke krijuar antilenizëm që shkruan për 4 vjet rresht, por duke treguar si partner që do të zhvillosh marrëdhëniet, pasaj ku kthehesh mbrapsht shumë vonë dhe pasaj do të pranon shumë gjëra pasaj. Dhe kjo është ajo që ka ndodhur. Zotëshe, unë po sjell disa fakte. Përpara takimit Kocias Bushati, ne kishim takim edhe ai takim, le të themi, si rufe në qëllën e pastër mes Ramës dhe Erdoganit. A ka ndikuar Turqia në atë që ju e cilësuat diçka ka ndodhur mes Shqipërisë dhe Greqisë? A ka influencuar Turqia? Po. Duhet të kuptojmë gjë këtu është pikërisht pa logjikë atë pak përpara. Edhe Turqia nuk është krejt normale për Turqinë që kur Turqia të kërkoj të mendoj të influencoj, është normale. Turqia ka interesat veta. Po. Turqia është një vend i madh, është një partner për ne, i cilë ka interesat e veta. Ashtu se dhe Greqia është një vend shumë i rëndësishëm për ne, një partner strategjik, që edhe ajo ka interesat e veta. Ne kemi interesat tona. Ne duhet dim të bëjmë piqar të dy palëve, apo të pesë palëve që janë pesë, apo të gjashtë palëve, apo tre palëve. Deri ku janë interesat tona? Deri ku përputhen, deri ku nuk përputhen. Se s'është shkondit që me interesat tona me Turqinë përputhen në gjitha pikat, ashtu si nuk është shkondit që përputhen me Greqinë në gjitha pikat. Mund të ketë 5 pika që përputhen, 2 që nuk përputhen. Pra, kjo është dosia në politikën e jashtme. Të marrësh rol partneriteti me partnerët. Pra, ti thuash, këtu janë dakord, tu s'janë dakord. Këtë e bëj, këtë se bëj. Po i mbajtë e qëndrima e të respektojnë, të rritën vlerat, negociojnë me ty, dhe ti del me dinjitet nga negociatat. Kjo është e rëndësishme. Kur s'ke guxim ti thuash partnerit të gjë, aherë mos kujto se ai të vlerëson për kundër, ai të vlerëson më shumë, edhe nëse ti vlerësohet. Qoftë sytë grekut, e grekëve, qoftë sytë turqëve, qoftë sytë amerikanëve, qoftë sytë italianëve, qoftë të gjitha bashkë. Për shembull një gjë. Po. Ne vo shkuam në OKB dhe edhe në konferencë amike të votuam kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Unë mendoj të gjykoj që pati presione edhe nga palët e tjera për të gjë. Dhe shkoj normale, çdo palë që intereson vet, është ajo që thash pak më parë, nuk kap si ta akuzojmë palën tjetër. Edhe unë po disha, do shkoja interesin e vetë tim. Unë shkoj interesin e vetë tim, unë jam deputet shqiptar. Po. Nuk ka misira të të sinkon e komunizmit, vllazëria, nuk ka vllëzër. Ka partneritet. Vllëzër nuk kemi me askënd ne. As me Turqinë, as me Greqinë, as me njëri tjetër. Ne jemi partner. Të ngushtë, të afërt, kemi punë, po kemi marrëdhënie, po partneri jemi ama. Prandaj, nëse do ishe pas forca dhe guximi, duke thënë që jo, unë këtë nuk e bëj, se unë kam marrëdhënie strategjike gjeopolitike me Sheban, edhe unë kam një vend, kam një parim që në çështje politikës të sigurisë unë ndjek hap pas hapi Sheban, a nuk do ndosin këto gjëra. Mirë, po besoj dëbimin e diplomatëve rusë, besoj ju e keni përshëndetur atë. Atë që bëri Berisha në 2012-ën, po, kur ju kërkua një gjë të tillë, një votë për votën Palestinë, dhe ta jo. Unë për të çështjen ndjek Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
dhe abstenoi. Rënsi ka që nuk votoi pro. Megjithatë, Rënsi ishte që dëbimi i dy diplomatëve rus ishte një veprim i dur diplomatik sipas jush? Padyshim, absolutisht. E kam thënë qartësisht. Po. E kam thënë qartësisht. E kam thënë qartësisht gjë. E kam thënë qartësisht. Ishte një veprim, ishte veprim normal. Normal ishte. Ky ishte veprim normal. Sepse ne përmbushëm detyrat tona si anëtar të NATO-s, si partner gjeopolitik me Shtetet Bashkuara të Amerikës, si një vend i cili ka qartësisht që në linjën e politikës sigurisë ndjek Shtetet Bashkuara të Amerikës, vepruam atë. Absolutisht është normal. Zoti Sheo, po, pra madh vendim nuk ka pse të as duhet të rrokasim njëri jo. Bëri Shqipëria bëri detyrën e saj që i takon të bënte pik. Po mos e kishte bër, do ishte gabim fatal. Okej. Okay. Po, duhet i bëjmë një pyetje drejt për drejt. Po Italia ka interes në këtë marrëveshje mes Shqipërisë dhe Greqisë? Jo, unë nuk shoh. Për shefin kontinental për shkak? Jo, unë nuk shoh asnjë interes Italisë, asnjë përzierje Italisë. Kam dëgjuar këtë fjalë në marrëveshjen e parë. Italia nuk është e vërtetë. Italia as është përzier, Italia është në anë tjetër të Adriatikut dhe Jonit. Jo, se është partneri ynë strategjik Italia, një shtet që një sekond do vihet e prit. Po. Ti mos kalo kështu. Është në anën tjetër të Adriatikut dhe Jonit dhe nuk ka interesa me këtë marrëveshje. Me këtë marrëveshje ka interesa Turqia sepse mendon që mund të reflektohen këto element me Turqinë, unë e mirë kuptoj Turqinë, ka interesa vetë. Po. S'ka më asgjë kundër. Çdo njeri ka interesa vetë, por në deri ku përputhen interesat tona me njëra me tjetrin. Italia nuk është e kundërshtuar asgjë, përkundër, Italia është një vend, është por padyshim është aleati jon më i madh në rajon, është aleati jon kryesor në Bashkimin Evropian. Po. Është porta jon integrimit evropian. Dhe Italia është interesuar dhe ka punuar gjithmonë me forcë që marrëdhëniet tona në rajon, me gjithë vendet e rajonit janë sa më stabile, sa më pozitive, me Greqinë janë sa më të mira dhe roli Italia është interesuar që roli i Shqipërisë në rajon të jetë sa më i fortë. Kjo është një pozicion e Italisë i palëkundur. Jo, nuk ka forcuar ja një sekond, për të forcuar rolin e Shqipërisë në rajon, sepse Italia e di që aleati kryesor i Shqipërisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor është Shqipëria. Ashtu si Shqipëria e di që aleati kryesor, forca kryesore e integrimit evropian të Shqipërisë është Italia. Kjo janë lidhje tona me Italinë dhe Shqipërisë. Na jua bëra të pyetje. Ja lidhje krejtë të veçanta që janë më të forta se sa me Greqinë, po thoni. Unë thash, ja lidhje krejtë të veçanta, nuk vë të gjitha. Greqia është një aleat shumë i rëndësishëm ndaj strategjik. Është antar i NATO-s, antar i BE-s, që na ka përkrahur në të gjithë proceset tona demokratike, absolutisht. Është një vend i cili ka pritur me qindra mijëra shqiptarë dhe ne do të jemi shumë falënderit për të gjë që ka bërë. Po. Dhe ne do të bashkëpunojmë kushtet e mos bëjmë aventurizma politike me Italinë. Nuk kemi bërë aventurizëm. Jo, pikërisht, dua ta këtu e kam pyetjen. Ne kemi bërë një marrëveshje absolutisht të pakontestueshme me Italinë për ndarjen e detit dhe ajo është përfunduar. Edhe marrëveshja me Greqinë. Duke qenë se zoti Sheo, jo, ajo është paktën është shërzuar, ju mund thoni politikisht mund ta luani si doni, por ligjërisht ajo nuk ekziston as nuk. Edhe marrëveshja e parë mos ishte në atë muaj në atë mënyrë. Duke qenë mos ishte krijuar e psikoz anti-greke që krijoi zoti Rama. Anti-helenike më tepër. Të mos i themi se është një fakt tashmë. Jo, është një fakt. Rëzimi është një fakt. Përmendet edhe ajo që shumë e mirë, ishte më vere racionale dhe çikosh që po flas për negocimin e ri. Duke qenë se ju e quajtet grupi i dobët dhe un jam nga ata që besoj që ne në raport me Greqinë jemi shumë inferior në raport edhe për sa i përket ekspertizës. A mund t'i kërkoj për shembull ndihmë ekspertizë Shqipëria një shteti si Italia për shembull ose Shtetet Bashkuara të Amerikës në këtë rast? Padyshim Shqipëria mund të kërkonte ndihmë. Greqia, diçka për Greqia? Në grupin negociator saj ka vënë një ekspert shumë të rëndësishëm botëror të drejtës së detit. Për marrëveshje me Shqipërinë? Eksakt. Grupin e ri apo ish grupin e ri? Grupin që ka krijuar tashti. Tashti. Cili është ky zonë? Nuk e di emrin, por është një nga personalitetet më të njohura drejtës ndërkombëtare të detit. Nuk është grek. Po. E paguan, e merre ka edhe Greqia ka bërë të punë. Greqia ka shumë kapacitete. Po. Ne nuk e bëjmë. Pse nuk e bëjmë? A duhet ta bënim për shkakun? Sidomos me për shkak ekspertë të pse nuk e bëjmë? Të një vendi si Italia që ka eksperiencë mjaft madhe ose Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pse nuk e bëjmë? Kjo është një pyetje e madhe. Jo, thasë ju nuk e bëtë, për të ju morët bile se kishit grupin më të vogël. Kjo është një pyetje e madhe. 4-5 veta kishit ju zoti Sheo. Ta të paktën kanë 13 veta. Dhe prodhuan një marrëveshje shumë të mirë sepse u bazuan në një princip ata. Tu nuk bien dakord, jo, megjithatë është mendimi juaj. Unë i referohem vendimit gjykatës kushtetuese. Më vjen keq, ti më pyet mua unë përgjigjem. Po, patjetër. Pra, sepse marrëveshja e parë u bazuan në një princip, në principin e bazës largësisë, jo në principin e negociatave. Po. Marrëveshja e re që duan të bëjnë bazohet në dy principe. E ka deklaruar vetëm ministri Bushati edhe Kosia së gjë. Bazohet e ka deklaruar në parlament.
të në komision, bazohet në principin e barës lagësisë dhe në principin e negociatave. Negociatet tje nuk tja delë dhe të grekve, haroje të punë. Janë shumë të pregatitur, shumë solid, shumë të thellë, dhe të nuk ja delë atyre. Pra, e vetëja mënyrë që ne të mërshim, atë që bëshim e veshit dinjitose për ne, ishte të bazohet vetëm në princip të barës lagësisë. Dhe, po, po, nuk do të hy në detaje se teknikisht, po, ne kemi tjetër, ne kemi tokë kontinentale, kurse Greqia ka ishu, ka në katë dhe në këmallë. Nuk është jo, nuk është jo. Dhe këtë gjë kanë thënë Amerikanët a ere. Po, qikosh, ke një radiogram të Withers, si ka qenë ambasador a ere, që kanë zirë Wikileaks, nuk e di sa është vërtet, po, i cili thotë pikrisht të gjë, që Shqipëria duhet i qëndroj vetëm principit të barës lagësisë. Po, thot dhe një gjë tjetër që... Greqia do thot që të fusi principin e negociatave, por Shqipëria nuk duhet të pranojë. E thot shetë... Po, përse përket presionit që Greqia i bënde qeverisë Berisha duhet i kërkuar që të mos përzin dhe alat të rëndësishëm si SBA-ja në këtë negociata? Si, si, ka qenë e vërtet kjo? Ka padur presion qeverisë greke? Që negociatës ishë vetëm dy palqe? Dy palqe ishën, po të bazoheshe në principin e bazë lagësisë. Është objektiv. Kur futen negociatat pasaj, prishit të objektivitet e futet pazari. Pra ndaj në themi, që tashi është futur qështë e pazarloku dhe pazarit. Pse? Pyetin qeverin. Unë besoj se ka element tjetë ndën këtë. Pra ndaj në kemi thënë, që vetëm janë zhidhet e shqipër momentin është gjykata ndërkomtare e të drejtë. Zodhi Sheu, ju thatë që në këtë marveshe janë edhe interesat turke. Si e parashikoni? Nuk thash janë interesat turke, më vikesh. Jo, kam turqit interesat në këtë marveshe, ju e thatë. Turqit kanë interesat të tyre indirekte. Po, indirekte, nuk po themi që... Një sekund, një sekund. Sepse pala greke, thati ju mund të apërdorë këtë loj marveshje në raport me Greqin, me Turqin, falë. Kjo ishte lidhja. Për të kërkuar të implementojë është normale kjo gjë. Dakor, nuk... Jo, pra ne po themi, si e shikoni fatin e kësaj marveshje, do arrijet apo jo? Duke qenë se mund të ketë interesat e indirekte një vëndin si Turqia. Unë jam skeptik, dhe pra ne kemi thënë që i vetëm janë qonë dokumentat, i zhjetë atje, ata e analizojnë, japin konklizionin, dhe në mirë kuptim, si i ke quar, ashtu pranon dhe verdiktin e tyre. Nëse, po, zdojnë sheu, nëse nuk... Zhjetë tjetë të faboshme për ne, në këto marë qaste, unë nuk shofë. Nëse nuk arrijet kjo zhjetë që ju pëthoni, po edhe nëse negociatat duke parë gjasat, nuk ka gjasat që të... që të mbarojnë shpejt dhe të kemi një marveshje. Nuk e di, nuk të thendot me siguri. Sepse përmbajet një breakout ka që madhë, sa është absolutisht i pa logikshëm, i pa nevojshëm dhe konspirativ. Nëse vazhdojnë kjo situatë, a mosaritja e marveshjes, le ta marim, në mënyrë hipotetike, a rezikon aspiratën tonë për hapjen e negociatave në raport me votën greke? Kjo është një tjetër prallë. E rilindjes, Greqia asnjëherë nuk ka penguar, në asnjë moment, edhe në momentin kur marrëdhënien tonë nuk kanë qenë shumë të kënaqshme, procesin tonë të integrimit, asnjëherë. Greqia gjithmonë ka qenë një përkraje jonë e madhe shumë e rëndësishme së zhvendësinë, në të gjitha procesin tonë të integrimit, procesin liberalizimit të vizave, dhe kjo është një tjetër tymnaj që hedhin këtatë qeverisjes, pikisht përgjësikuar pazëllëgjët që bëjnë. Nuk ka asë një gjithë të tjilë, asë njerë Greqia nuk ka penguar, dhe Greqia nuk pengon. Greqia është një vënd demokratik, të e tha dhe Ministri Kosijas, në nuk bëjmë presion, në nuk të shorë vota greke do jetë pro, po thonë. Absolutit e në të bindur që do jetë pro. Pa vërsi se qanë, edhe nëse nuk e marim, po vota greke do jetë pro, po thonë. Unë jam i bindur që vota greke do jetë pro. Ska qenë asë njëherë ndryshe qëndrimi i Greqis në integrimin Shqipërisë në zhvillimin. Gjithmonë Greqia ka qenë pozitive në zhvillimin tonë dhe në integrimin tonë. Problemet i kryoj kjo qeveri që është sot në Shqipëri, që në 2013, me mbenturitmin e saj që shkatoj dhe mardhane. Dhe kjo është përgjese dhe për këtë duhet paguaj. Dhe për të mbyllur këtë tem, ju thatë që mund të thrisë një Ministri Mushati? Do shikojmë. Do shikojmë, do presim, do gjykojmë. Më normalet dhe ishe që vetë Ministria, Ministri të informon dhe Komision e Jashtëm për hapat, për takime, është një moment shumë sensibel. Fatkesish, nuk shofë në një shenjë të tjilë, me jetër, ne do shikojmë hapat tona. Oke, faleminderit Zoti Sheu për këtë pjesë të partë, kalojmë tek zhvillimet e brëndshme, do të doja ta nisja me Partinë Demokratike dhe më pas për të kaluar në zhvillimet në parlament. Javën e kaluar, 22 mars ishte një ditë e shënuar për Partinë Demokratike,
ishte dita që Partia Demokratike erdhi në pushtet duke dhënë fund sistemit komunist. Por patëm shumë zëra në që turbulluan Partinë Demokratike me një kërkesë, le të themi, të papritur për rikthimin e Zotit Berisha në krye të Partisë Demokratike. Ju jeni një nga ata njerëz që njihni shumë mirë Zotin Berisha, njihni shumë mirë Zotin Basha dhe ata që e bën këtë kërkesë. Pse kjo kërkesë dhe a është zgjidhja sot Zoti Berisha në krye të Partisë Demokratike? Njër, pse është bërë një kërkesë, pse janë të gjitha më mirë është t'ia pysni atyre që janë pronësuar. Jo, mua, unë. Jo, ata thonë që partia është në krizë, i vetmi që nxjerr nga kriza Zoti Berisha. Ajeri unë do. Kjo është. Ajeri unë do flas ndryshe, do ashtu ndryshe çështja. 22 marsi padyshim është një ditë shumë e madhe. Po. Është një ditë jashtëzakonisht e madhe, jo vetëm për PD-n, por të gjithë Shqipërinë, sepse është hera parë që Shqipëria në historinë e saj, qindra vjeçare, hyri në rrugën e demokracisë, në rrugën e një shteti demokratik, të lirë dhe filloi dhe u bë pjesë e perëndimit totalisht. Mbas asaj, ju dini, ne më njëherë miratuam marrëveshjen për tregtim dhe për ekonominë me Bashkimin Evropian, po. Bëm partneritetin për paqe, hym Këshillin e Evropës, dhe me radhë pasaj hym në NATO, morim statusin e kandidatit, etj. Pra, është një proces i tërë i cili ka fillë zëna fillën në 22 mars. Por këtë proces nuk shumë i rëndësishëm vetëm për Shqipërinë. Ky proces është shumë i rëndësishëm edhe për rajonin dhe për gjithë shqiptarët. Ishte padyshim zëna filla në këtë datë, kur filloi ky proces ku Shqipëria filloi të roli, luaj një rol shumë të rëndësishëm stabilizues në rajon dhe demokratik në rajon dhe integrues të rajonit në BE, që aspiratat e shqiptarëve filluan të shikojnë me sy tjetër. Nëse shqiptarët në këto 25 vjet kanë arritur suksese të mënishme që asnjë popull tjetër në botë nuk e ka arritur në këto vite. Jo, nuk janë dhe aq të mënishme. Janë kaq të mënishme sa s'ka. Kemi mbi 40% të varfër në këtë vend, zoti, zoti Shehu. Klas, nuk klas kuptimi gjeopolitik. Jo, ato janë nuk më vjen keq, më vjen keq. Më dëgjoj deri në fund. Nuk fola në kuptimin gjeopolitik. Që asnjë popull në botë s'ka arritur. Shqipëria është vend i lirë, antar i NATO-s, në rrugën e Kosovës së pavarur, po keni drejt tu. Kosova e lirë, e pavarur, aspirate europiane dhe euroatlantike. Maqedonia dhe Malizi, dy vende demokratike të lira, njëra është NATO, tjetra do është aspirata të dy për në rrugën e BE-s, ku shqiptarët jo vetëm janë aty të lirë, por edhe pjesë e qeverisjeve të tyre. Po. Pra, janë arritje që dhe mendjet më optimiste nuk mund të imagjinonin pak dekada më parë. Besoj ndani me PS-n këto arritje. Po. Këto po se nuk besoj se keni vetëm ju si Parti Demokratike. Këto arritje e kanë zënë fillën në 22 marsin. Po. Dhe në politikën shumë të mençur që Shqipëria Berisha si president në atë periudhë filloi dhe realizoi hap pas hapi mbas 22 marsit. Padyshim këto arritje e kanë bazën e tyre të madhe dhe pasi nuk bëheshin dot, të mbështetja e madhe, gjigande, e pazëvendësueshme në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për procesin shqiptar, për neve, duke na kuptuar rëndësinë e saj, mos harrojmë se që Bushi që erdhi në Tiranë, që shpalli këtu pavarësinë e Kosovës, që shpalli antarësimin NATO Shqipërisë, realisht de facto u shpall këtu në Tiranë me Berishën. Po, por le të themi, pra, të gjitha administratat amerikane kanë qenë pro kësaj kauze, a? Nuk thashë kanë qenë, nuk thashë bashkuar të tëra. Jo, sigurisht. Pra, këtu është problemi, pra. Jo, pra rëndësia e 22 marsit. Kjo ditë e rëndësishme dhe, prandaj, ta kisha këtu. Rëndësia e 22 marsit. U krijoi turnaj në këtë ditë. Jo, pikërisht prandaj ai e nisi këtë gjë. Prandaj mund të them që kjo ditë ka qenë rëndësishme. Nuk mund të zbehet nga asnjë lloj turnaje. S'ka turnaj në Shqipëri që mund të zbehej këtë ditë rëndësishme. Dhe që mund të zbehej rolin e Partisë Demokratike, rrugën e saj në si protagonisti kryesor shqiptar, jo jashtë, dhe jashtë janë Shtetet Bashkuara, në realizimin e tyre sukseseve të mëdha që ka Shqipëria. Kjo është e vërteta. Pastaj problemet e tjera politike në forcë politike, kritikat. Po, megjithatë tu a bëj pyetje se do të gjithë të panoramën dhe ndoshta publiku nuk e mori vesh se për çfarë ishte pyetja. Shumë qëllimisht për të nxjerrë rolin e Partisë Demokratike në ato vite. 22 marsit. Atëherë, kërkesa për kthimin e Zotit Berisha në krye të Partisë Demokratike, si e gjykoni ju? Shiko. Është realiste, është utopike? Është emocionale. Pa të pyet ata që kanë dëgjuar. Po jo, si antari i rëndësishëm i Partisë Demokratike. Sot Partia Demokratike është një moment shumë të rëndësishëm të saj. Po. Pa dyshim fakt ka kritika, ka debate të brendshme, por unë të konsideroj pozitive. Unë kam thënë edhe tjetër. Mua do të shqetësonte një parti që s'ka kritika të brendshme. Një Parti Demokratike ka gjithmonë kritika. Ka vërejtje, ka mendime të ndryshme, por e rëndësishme që ne të bashkëtojmë së bashku
edhe nëse ne debatojmë bash, edhe nëse ne ngrëm zërin me njëri tjetrin, të bashkëtojmë së bashku sepse Partia Demokratike është prej kaq e madhe që ka hapësira për të gjithë. Ka hapësira për deputetët, për jo deputetët, ka hapësira për të gjithë Partia Demokratike. Është një parti liberale që ndosë e djathtë, e cila absolutisht është e prirur të ketë hapësira për të gjithë. Dhe kjo parti politike, kjo Parti Demokratike, që doli tash nga një proces analize të brendshme të saj, e që e shërben edhe restrukturimit, për të qartësuar idet, për të qartësuar mendimet, për të qartësuar konkluzionet, do shkoj pak ditë më pas në kongresin e saj. Ta. I cili pikërisht do kërkoj të bëjë një rezume të kësaj analize dhe të japi linjat e arshme, për zhvillimet e arshme, të cilat do përpunohen padyshim edhe në Këshillin Kombëtar që do mbledhet së shpejti, janë dësuar dhe mbledhjen kryesisë, i ka deklaruar dhe i ka thënë qartësisht do t'i basha kolonat e kongresit të arshëm që do jenë, në të cilat ne do zhvillojmë. To zëra kritik thonë që s'do ketë fare kongres, zoti Sheu. Unë nuk kam dëgjuar në mënyrë të nuk i merr ti, nuk i marr kështu. Unë them që kongresi do ketë. Data e kongresit është caktuar. Ai do bëhet. Dhe ideja e kongresit që krijoi datën e ndryshimit me statutore të nevojshme, me një statut i statut gjithmonë nuk ka se ka në ide. Oh. Që të zgjeroj hapësirat e bashkëtesës. Që të zgjeroj hapësirat e bashkimit. Ky është qëllimi i kongresit? Ky kongres është një nga qëllimet, patyshim. Ka shumë që kongresi ka shumë qëllime, nuk është vetëm ky. Po, qartë. Ka qëllime programore, ka qëllime imazhi, ka qëllime procesesh të brendshme, ka shumë qëllime. Do i thotë zoti Bashë ka thonë, do i thotë prap. Pra Partia Demokratike shkon në kongres, patyshim e tillë dhe e bindur që në këtë mënyrë nga ky kongres do marrë dimensione të tjera shumë më të forta për luftën politike të ardhshme. Po dy Partia Demokratike dy nën pyetje kam zotë Sheu. Do të vazhdoj, do vazhdoj i diun kryetit. Jo, jo, dy nën pyetje dhe pastaj tek lufta ndaj qeverisë. Partia Demokratike ka një kryetar të saj. Ja, këtu e kisha pyetë. A është rrezikuar posti i kryetarit apo jo? Partia Demokratike ka një kryetar të saj. Që është zoti Basha. Patyshim zoti kush është tjetër? Po. Ka zoti Ruzim Basha, që është një kryetar që ka drejtuar Partinë Demokratike në këtë periudhë me dinjitet, që është njëri konsekuent, dinjitoz. Është një kryetar, është kryetari Partinë Demokratike që ka marrë votën e antarësisë. Është zgjedhur me një antar një votë, ka mandatin e tij që ka 4 vjet të zgjedhës ti, dhe që ka drejtuar dhe po drejton dhe do drejtoj Partinë Demokratike edhe jashtë kongresit, edhe më tej në sfidat e tjera më tan kongresit. Por Partia Demokratike fatmirësisht, ka dhe një lider historik, që është Sali Berisha, po. I cili pa dyshim është njëri i pazëvënsushëm dhe i domosdoshëm, po. Një rol pozitiv, që kjo rol do të vazhdojë me bindur, jo vetëm në Partinë Demokratike, jo vetëm për Shqipërinë, por dhe për rajonin, si një rol stabilizus për rajonin dhe integrus për rajonin. Berisha i ka pasu merita dhe ka Partia Demokratike gjithashtu. Po, a është e përqarë, kjo është në nëmbyetje e radhës. Ka dhe një plejad njerëzish, po, të vjetur. Që janë jashtë. Në shumë, jo. Unë jam brënda për shumë. E, janë jashtë në sensin që... Po, përshu, unë ku jam? Nëse lizë vinë. Unë ku jam? Ju jeni brënda. Ka shumë të tjerë brënda. Po. Kush, pra, ka një numër figura, shtë mdhaja, shumë të rëndësishme, nga më të vjetrit, po. Që janë pjesë e saj. Ka dhe të rinj plot. Ose më mirë ndjen jashtë, mos e them unë gabimisht. Ndjen jashtë partisë. Ka dhe të rinj. Ata janë të marginalizuar apo jo? Absolutisht. Dhe kongresi do t'i thrasë ata apo jo? Unë mendoj të gjykoj që të gjithë janë pjesë e Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka nevojë për të gjithë dhe të gjithë kanë nevojë për Partinë Demokratike. Dhe ky është dhe një nga leitmotivet e kongresit që do bëhet. Shiko, probleme të brendshme, debate, diskutime, edhe largime kanë çdo parti botës. Po, s'është ndonjë ata, nuk po them këtë, po. Botës, shiko, po them që mosme, ata thonë që me Bashën kjo parti është për çfarë. Un ata, shiko, tash un nuk i ndaj ata dhe ne. Un mendoj se me të gjithë ne. Un mendoj se ne kemi të gjithë kapacitetet të gjejmë gjunë në bashkët, të dialogojmë si njerëz të burrat të pjekur që jemi me seriozitet apo gratë të pjekura, kush të bisedojmë me seriozitet, të kuptojmë qartësisht ne duhet të qëndrojmë së bashku. Sepse duke qëndruar së bashku ne forcojmë pozitat e gjithë sekujt nga ne. Kjo është e vërtetë. Sot Partia Demokratike ka një kryetar të saj, që është Lulzim Basha, i cili ka një mandat që do ta vazhdojë të mandatin, dhe që për mua po e bën mirë mandatin e tij. Ashtu si ka gjithë forumet e tjera të Partisë Demokratike që duan respektuar. Kjo është e vërteta. Dhe unë besoj të gjykoj që hapësirat e reja që do krijohen në kongres për të qenë së bashku edhe në një lloj diversiteti, është krejt normale. Mos u njëjë, kjo është krejtë normale një forcë politike të madhe, do të bëjnë mundësi që edhe këto
diskutime, këto debate që shpeshet shfrujën dhe artificialisht, disa janë reale, të zbuten, dhe ne të jemi gjithmonë më të bashkuar, sepse realisht kjo është rruga me dobishme për të gjithë. Okay. Zotë Shehu, do duhet të kalojnë të kë, le themi, situatë tjetër politike, po duhet të bëjnë një pyetje që ndoshta ka edhe interesin tuaj si politikan, është folur, ne kemi patur dhe lajmë sot, që është hedhur ideja që për kryetarët e bashkive, ata të mos votohen drejt për së drejtë, është një propozim, mos gaboj, i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por të zgjidhen nga këshillat që do të dalin nga zgjedhjet. Ju si e shikoni këtë, edhe si drejtues i Partisë Demokratike, por edhe si një politikan? A duhet ta heqim të paktën një kemi që e zgjidhen drejt për drejtë si politikan në këtë vend? Para unë dëgjova këtë propozim dhe të ndezë nuk i dha shumë rëndësi. Pse nuk i dha shumë rëndësi? Se mund bëhet nesër pjesë e reformës. Më thanë po bëhet nga KQZ-ja, nuk e di, KQZ-ja nuk ka kompetenca për tilla propozime politike. Po. Këto janë vendime politike shumë të rëndësishme. Po. Së pari. Së dyti, unë personalisht e konsideroj një absurditet të tërë. Po. Një idiotësi do thoja. Kjo do thotë të kthehesh në kohën e Këshillit e Komitetit Ekzekutive të vjetra, që të kthehesh komunizmit, para nuk është. Për mua, unë nuk e marr fare konsiderat një ditë. Unë jam gjithmonë. Po. Përzihet drejt për drejt në këtë rast. Përzihet drejt për drejt. Jo vetëm të rast, edhe më tepër se të rast, që sa dish. Edhe deputetëve? Unë jam për pikisht. Unë kam qenë gjithmonë për ligjin majoritar. Unë kam qenë. Po pse nuk e propozon Partia Demokratike? Shikoj, janë shumë elementë. Ishte deri pak vitet para. 2005. Ishte presion i madh i OSB-s që u hoq. Po. Për mua hoq gabimisht, ja po ta them të gjë. Po. Për mua hoq gabimisht, tash i duhet një marrëveshje shumë e gjerë, nuk e di mund të realizohet. Vetëm ju e keni këtë mendim në PD apo ka edhe zëra të tjerë? Jo, ka absolutisht, ka shumë të tjerë. Pra, ose së paku, nëse nuk është majoritar, ti jet proporcional preferencial. Ç'do të thotë? Pra, qytetari, aty kur voton për PD-n, votoj edhe për individin që do. Me listat hapura. Ajo është disa, kjo është. Është qartë. Proporcional preferencial quhet. Në mënyrë që ne të kuptojmë vlerën e gjithë secilit. Që qytetari të di për çim voton, të di çin ka deputet, të tregoj preferencën e tij dhe mos janë gjëra të fiksuara që nga kryetari i partisë apo drejtuesi apo kryesia e partisë, kush do zgjidhet, kush nuk do zgjidhet, pavarësisht se ç'i ndo qytetari. Pra ti lëm më shumë hapësirë qytetarit, edhe si në Kosovë pak e shumë. Kosova ka kështu, Italia ka për senatin kështu, tash nuk e di me ligjërinë Italia se do bëhet. Vendet e tjera më demokratike kanë majoritar. Gjermania, Franca, Austria, Britania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e tjera e kanë majoritar. Pra, unë si qytetar di për çfarë votoj, ne dalim në shesh në fushat dy veta, a tre, ose tre fiton një o katër varet e punë. Se dy jeni. Varet e punë. Po. Pra, bëhet edhe fiton ai që merr shumë vota, me balotazh pa balotazh, kjo është një tjetër çështje. Pra jeni kundër absolutisht kësaj ideje për kryetarët e bashkive. Unë nuk e di, më zgjukur, e kam dëgjuar, po pse ndetë nuk është asnjë rëndësi se okay. më duk shumë absurde. Dua t'ju pyes në raport me qeverinë zoti Shehu. Unë i ndjek, le të themi, mbledhjet e komisionit që ju bëni kur thrisni ministrin, duhet gjë shumë pozitive, pak të përballja me qeverinë në këto komisione. Ju keni bërë pak në 2-3 herë në komisionin e jashtëm, ministri i kulturës ose ministri i ekonomisë disa herë shpërballur me opozitën. Po, a mjafton vetëm kjo se duke sikur betejë jashtë parlamentit është zbeur e opozitës nga protesta jo, 27 shiko, janarit sikur ka një lloj qetësie. Unë nuk mendoj që betejë jashtë parlamentit është zbeur. Po? Unë mendoj që thash pak përpara, Partia Demokratike kaloi një periudhë analize. Po. Është një punë në terren, seksion për seksion, takosh njerëzit, të bisedosh, të marrësh mendimet. Partia Demokratike po zhvillon një punë shumë voluminoze në parlament, absolutisht shumë të lavdrueshme. Shumë konsekuente që transmeton një të qytetarët, qoftë në seancat plenare, qoftë komisionet që ju that, duke transmetuar jo vetëm dështimet e mëdha të qeverisë dhe përgjegjësitë e mëdha, por ne transmetojmë qartësisht vizionet tona, programet tona, idetë tona për të qytetarët shqiptar, ata nuk e bëjnë, ne mund ta bëjmë dhe kjo është. Nga ana tjetër padyshim ne jemi në media prezent. Po, pa tjetër. Jemi shumë në media. Po, i referohem më tepër protestës, a do ketë protestë, apo ju e keni ndërprerë deri në vendimarrjen e Bruxellit, se ka patur një lloj një qendrim, lësi e ka shprehur qartë. Jo, unë nuk e shoh. Zonja Krymalli në intervistë që unë i kam realizuar, ka thënë, deri sa merë vendimi i BE-s, nuk do ketë asë një protestë nga e lësi. Jo, unë nuk e shoh, kështu, unë them të gjë, protestat e me prynjën demokratike, të nevojshme, veçarisht njëse Shqipëria ku shkene ka i thellë të drejtat,
ku ka një nivel kaq të lartë korrupsioni, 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 që po e gbren të vend. Krimi i cili rrezikon të marrin që po merrin sionet dhe të vendosin në Shqipëri diktaturën e krimit. Unë kam thënë disa herë them prap, në Shqipëri rrezikohemi të vendoset diktatura e krimit dhe kjo kërkon padyshim një ballafaqi popullor. Kërkon një ballafaqim demokratik popullor. Po. Dhe të bësh protesta demokratike nuk ka asgjë të keqe. Kjo nuk pengon as integrimin. Në çdo vend demokratik bëhen protesta. Kjo nuk pengon as zhvillimin, përkundrazi. Kjo jep siguri për pjesëmarrjen e njerëzve në procese politike të vendit që forcon sigurinë për korrigjimin e gabimeve dhe përmirësimin e gjendjes. Nëse qytetari që do të thotë do ketë protesta apo jo? Ai është program që do bëhet, do shikoj. Protesta nuk është qëllimi vetvete. Po. Protesta është pjesë e luftës politike që po bën Partia Demokratike dhe që po bën me shumë sukses. Absolutisht, është shumë aktive Partia Demokratike, është shumë dinamike, shumë e gjallë në këtë periudhë. Do jetë akoma më e gjallë në të ardhmen, në muajin që vjen. Të shikoni, shikosh që do jetë akoma më e gjallë dhe po përgatitet pasaj për betejën politike sepse asnjë nuk e di se kur do vinë betejat e mëdha politike. Mund vinë shumë shpejt nga çmendohet. Do të thotë, betejën e radhës ne dim zgjedhje lokale pas një viti. Mund të ketë të tjera para zgjedhje lokale. Që të tipit zgjedhje para zgjedhje politike. Po, eksakt, sepse nga i keni këto sinjale. E kam ngajsuria e vendit në mënyrë katastrofale. Po ju e dini që e keni bilirë se jeni kontributor në një lloj sistemi që është e pamundur të çosh vendin zgjedhje para kohshme. Të çon popullin ndonjëherë. Do ta shohim. Të çon popullin. Të çon popullin ndonjëherë, shpeshherë. Kur arrin ekstremi siç ka arritur këtu në Shqipëri, qoftë në po me zgjedhje të parakoshme, mendoni se gati Partia Demokratike për të ardhur në pushtet? Partia Demokratike është gati gjithmonë. Ne po punojmë, ne po riorganizohemi, po forcohemi, po zgjerohemi dhe Partia Demokratike padyshim është forca kryesore politike në Shqipëri. Nëse do kemi zgjedhje të parakoshme, do jeni në koalicion me LSI-n apo vetëm mund vini në pushtet? Janë pyetje shumë të largëta nga situata aktuale edhe krejt të parakoshme. Ne sot bashkëpunojmë jo, grupet i keni mbledhur te grupeve ja, bash. Ai është bashkëpunim opozitar. Po. Është çeta koalicion. Ai është bashkëpunim opozitar. Bashkëpunim të politikë, krejt normale që opozita të bashkëpunojë për gjërat që kanë përbashkëta, për qëllimet e përbashkëta, për problemet që i konsiderojnë të rëndësishme të përbashkëta. Pastaj të tjerë janë. Do të lëm kos. Profesor Sheu, ishte një intervistë shumë interesante. Ju falenderoj për opinionin që dhatë në 45 minuta. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të intervistës me zotin Dritan Sheu, ish ministër jashtëm njëkohësisht edhe një nga deputetët e Partisë Demokratike. Natën e mirë dhe mirupafshim.